Një banesë shkrumbuar nga flakët në fshatin Hotiri në Shkoder. Banesa një kaqë shkrumbuar thuajse totalisht në ambientet e saj, ndërkohë që kanë qenë familjarët, ata të cilët kanë njoftuar zjarrfikësit, të cilët bën edhe të mundur shuarjen e flakëve të zjarrit. Kryefamiljari Nikolin Goriçi ka rrefyer momentin kur ka parë që nga banesa e tij po dilte tym dhe menjehere ka ndërhyrë për shuarjen e flakëve. Ka kanë rreth orës 9:40 diku, unë isha erdhë prej qytetit me marrëqishave me repencent nans. Kur vjetë këtë rrugës, kur është të dalë, fjetim pak ka pak, isha me gjithë koj shikë të bide. Kur hapi derën, ma të dolej timi masman me smujtë me nemen se ishte edhe asfiksim asit që utë kë. Ma të mora zërë fiksin dhe fësë se të rrugë tjetër. Kur më ndova me një vetë më nabë, më dhoni gada i 2000 malë, atër fulle me vetë në zërë fikset, atë mërë zbetë ju në më nëhetën gadi, atë mërë zodit që sa kënë kushmërën, dhe si që kënë asë atër. Po ku dionë, më sënë ishë një elektrika në gjënë atër, së në zikë, asë në kuj me më fajnë, në dhja së kënë ku më fajnë, së në gjithë atë thjesht, po, shë lëshë në shë dhe gjitha të dalë flakë. Në këtë banesë jetojnë 6 persona, ndërkohë që dyshohet se shkak i zjarrit ka qenë një shkëndijë elektrike, çka ka bërë që zjarri më pas të përhapet me shpejtësi dhe të krijojë dëmë të shumta materiale.